Familja Ime mundësohet nga hagis dhe panavit. Mirë se u gjenë të dashur me ishte emisionit Familja Ime, mirë se po takohemi në terminet tona të rregullta, si çdo të shtunë dhe të diel në ora 10. Sot në emisionin Familja Ime do të flasim për sëmundjet apo infeksionet e syve dhe lidhshmërinë e tyre me COVID-19. Kohëve të fundit apo javeve të fundit kemi lexuar informacione të shumta rreth simptomave të COVID-19 dhe kemi mësuar disa prej tyre bazike kryesore. Një ndër to, të cilën e kemi lexuar shpesh, ka qenë edhe skuqja e syve. Ne do të flasim sot në emisionin ton përgjithësi për transmetimin apo mundësinë e transmetimit të COVID-19 nga lotja apo lëngu i syve, nga fshirja e syve, nga prekja e syve me dorë, pastaj transmetimi COVID-19 prej syve në brenda organizëm dhe a është një ndër simptomat kryesore apo jo skuqja e syve në COVID-19. Për të gjitha këto tema, për të gjitha këto pyetje, përgjigje do t'i marrim nga mysafiri im, i cili është Doktor Afrim Shabani, oftalmolog, i cili do të përgjigjet në të gjitha pyetjet tona dhe tuaja të cilat i keni dërguar në faqen tonë në Facebook. Patjetër që nuk mungon edhe materiali që përgatit çdo herë kolegja ime Agnesa Demaj. Por fillimisht para se të ndjekim bisedën dhe materialin e Agnesës, është koha për të falendëruar bashkëpunëtorët e emisionit Familja Ime, janë Pelenat Hagis, përqafimi më i mirë dhe më i nevojshëm i lëkurës së foshnjeve tona. Të gjithë e dim që foshnjët tona kanë lëkurë të ndihshme, letë mund të irritohen, por dermatologët kanë testuar pelena dhe letrat e lagura Hagis dhe ato janë pikrisht ajo që ka i nevojitet të komoditetet të lëkurës së foshnjëve. Dhe KlanKosova, një fabrikë farmaceutike, e cila në tregun kosovar ka sjellur medikamente të ndryshme për fëmijë të rritur dhe të moshuar. Kujdes me sytë. Shkencëtarët amerikanë konfirmojnë se koronavirusi mund të hyjë në trup edhe nëpërmjet syve, përmes lotëve ose kontaktit me duart të infektuara. Pas zbulimit se pikërisht sytë mbajnë një protein kyçe të përdorur nga virusi për t'u lidhur me qelizat. Është ky rezultati një studimi të kryer nga një ekip i Johns Hopkins University School of Medicine në Baltimore, i publikuar në revistën shkencore Med-Rexib. Virusi është në gjendje që të kapet pas qelizave të veçanta në brendësi të organizmit. Këta receptorë janë në mushkëri dhe në sistemin respirator, por tashmë shkencëtarët amerikanë kanë zbuluar se sytë prodhojnë ACE2. Sipas ekipës së Departamentit të Oftalmologjisë së Shkollës së Mjekësisë Universitare Johns Hopkins, sipërfaqja e syve mund të veprojë si portë hyrëse për virusin përmes ekspozimit ndaj pikave të aerosolizuara ose kontaktit me sytë. Në mënyrë të ngjashme, sipërfaqja e syve mund të veprojë si një rezervuar i rëndësishëm i virusit. Për të provuar këtë teori, ekipi mori dhe analizoi mostrat epiteliale të korneas të marra nga 10 pacientë, të cilët nuk vdiqën prej COVID-19. Dhe ata bën këtë zbulim. Për autorët, këto rezultate tregojnë se sipërfaqja e syve është tetë e ndjeshme ndaj infeksioneve SARS-CoV-2. Veçanërisht e ndjeshme është shprehja e ACE2 në epitelin më sipërfaqësor të korneas dhe konjuktivës, vendi i ekspozimit më të madh. Si që paralajmërova në fillim të emisionit me doktor Afrim Shabani, do të flasim për lidhshmërinë
Në mes të infeksioneve të syrit dhe COVID-19. Mirë se erdhe, doktor Efrem. Mirë se gjitha, faleminderit për ftesën. Kam kënaqësinë me të pas në studio. Dashno. Duke u bazuar në studimet e fundit, sidomos në këtë kohë pandemie, kemi qenë shumë aktiv si lexues në përgjithësi, kështu qytetarit, jo vetëm kosovar, por në mbar botën. Një ndër studimet të cilat është përhapur shumë kanë qenë edhe lidhshmeria në mes të infeksioneve të syrit dhe COVID-19. A qëndrojnë, doktor, edhe sa mund të jetë transmetim e infekcioni COVID përmes syve? Shumë mirë e tha puna se realisht tash njerëzit kanë filluar të futen në Google-in, domethënë kanë atë burimin kryesor dhe është paqe, domethënë që shumë artikuj edhe në shumë vende që futen realisht lexojnë për një lidhshmëri, problemet ata personat që janë pozitiv në koronavirus, në COVID-19 si ne quajmë, është paqe domethënë se gjithmonë është shoqëruar edhe me problemet e syve. Dhe pse na e dimë që COVID-19 është një infekcion i ri dhe kështu që edhe këto studimet që bëhen, domethënë nuk janë që studimet që i dim pak shumë herët. Realisht janë studimet e COVID fundit që gjithsesi kanë pas nevojë që domethënë të përditësohen ose të shikohen, të rishikohen edhe një herë punë që marrin në përfundim saktë se me çka kemi të bëjmë. Realisht, përditësimet janë gati se çdo ditë kemi përditësime dhënave, përshtatshërisht në lidhje me problemet e syve dhe ata pacientë që domethënë janë pozitiv në virus. Dhënat e para i kemi prej Kinës, prej Wuhanit, domethënë, kështu që pastaj kur është sërish ata mjek, ditë që një mjek i parë që ka alarmuar këtë drejtim, ka qenë një oftalmolog, që i ka pa lidhshmëri, nëse ka pa një numër të madh të pacientave që kanë qenë pozitiv, domethënë kanë pas skuqje të syve. Kështu që ka qenë një mirë ndoshta për anën tjetër të botës, domethënë se veç është pa që diçka domethënë po ekziston edhe kanë filluar me një hulumtimet të shifet domethënë se a ekziston që kjo lidhshmëri apo jo. Në përhir të shikuesve, po përmendim që të shpjegohet se sigurisht lexojnë atë konjunktivën, edhe ndoshta nuk e dinë se çka është. Konjunktiva është thjesht një mbështjellës i syrit, që mbështjell atë brendësinë e kapakëve të syve, po një pjesërisht e mbështjell edhe këtë pjesën e bardhë të syrit. Kështu që çdo infekcion i kësaj konjunktive, kësaj mbështjellësi quhet konjunktivit. Kështu që ndoshta kur të futesh ti edhe posa të futesh shifet që aty është ai dele parë konjunktiviti ose syri kuq, domethënë, një mënyrë ashtu mund ta kuptojnë. Për arsye se konjunktiviti gjithmonë përcjellet me skuqje të syrit, lotim, krurje, në disa raste kemi edhe sekret në atë qesën konjunktivale. Dhe zakonisht shkaktari i konjunktivitit janë viruset edhe bakteriet. Aty ku isha lidh tash si temë, isha lidh në 3 pika që mund pastaj ta shërtojmë e ta diskutojmë, domethënë. Puna e parë është që a është konjunktiviti një shenjë, domethënë një simptom, domethënë që na lidhet gjithsesi me një person që duhet nëse kemi sy të skuqur dhe asnjë simptom. Jo, nuk do të thotë të qysh, për arsye se në studimet e fundit që janë kemi marrë studimet që janë bërë në vendet ato laboratorat ato institucionet që janë më të sigurta se që janë pak më të thirrura në këtë drejtim, për arsye se ju keni pa që kemi numër shumë të madh lajme të rreshme që pastaj neve na hutojnë shumë. Kështu që nëse i marrim për shembull për John Hopkins apo laboratoret me emën që në Britani e vende tjera, po ashtu edhe nga Kina për arsye se është pas heq numri i madh dhe fillimi i saj është marrë si bazë si punime, është pa domethënë që skuqja e syrit nuk domethënë gjithsesi që ai person të ketë domethënë të jetë COVID pozitiv. Pse themi në këtë aspekt? Në bazë punimeve është pa që në bazë përqindjeve, thash, gjithmonë të janë të përditësume si punime, nuk mirën gjithmonë si përfundimtare. Në disa punime IPE domethënë për shembull se kemi 1-2% të ata pacientë që kanë qenë në gjendje themi ashtu të mesme, ose të moderuar të smundjes. Nësa dikun 3-3.5% të ata pacientë që janë në gjendje të rëndë. Është pa domethënë një numër më i madh i konjunktivitit të ata pacientë. Po kur e marrim si përqindje, domethënë, ende është një përqindje vogël në krahasim me numrin e përgjithshëm. Për shembull, pastaj kemi një punim tjetër në një laborator në Britani, domethënë që ka pa që pacientët e gjendjes kur kanë qenë në gjendje të rëndë, ka pas pacient që ka pas vetëm simptome të ndryshimeve respiratore, domethënë probleme me frymarrje, s'kan pas asnjë simptom tjetër, po kanë pas skuqje të syve.
Shumë ata kanë dhënë një përqindje prej 30% të rasteve, domethënë që kanë pas këtë problem. Kështu që mirë po ende OBSH ose Organizata Botërore e Shëndetësisë nuk e ka fut syrin e skuqur në konjunktivitin në simptomet që domethënë kryesore të ata persona që kanë COVID-19. Po. Ndërsa e nisi pak më herët këtë pjesën e transmetimit të infeksionit COVID, nëse veç jemi pozitiv ose nëse kemi marrë infeksionit përmes prekjes së duarve, a mund ta kalojmë edhe përmes syve tek personi tjetër? Kjo është shumë e rëndësishme, domethënë, ne këtu mund të flasim për dy qëllime, ose dy pika realisht. Pika e parë që ishim ndalë është se a mundemi, domethënë, na ta transmetojmë përmes lëndëve ose sekretit, domethënë, të syrit transmetohet te dikush tjetër. Dhe pika e dytë, a mundet syri të jetë porthyrse ose porthyrse, domethënë, të futet përmes syve, të futet në organizëm. Po ashtu këtu po bazohemi në këto studimet e fundit, realisht, domethënë, është një enzim që na e quajmë ACE2 që po futem me shtjellues, s'është rëndësi për shikuesit e juve. Realisht është një enzim i cili ndihmon virusin kur futet në organizëm, më fut në qelizë, brendësi të qelizës. Meqense se në studime është vret kjo enzim në sy, në sekretin e syve, në konjunktiv, në korne, është gjetë kjo fallo enzimi, atëherë gjosat për me mujt që syri tjetë porthyrse, domethënë, ka qenë e madhe. Për arsye se po ekziston, për shembull, kjo është gjendet shumë kjo enzim te trakti respirator, te goja, te indet tjera, ku e dim që futet virusi, është gjetur edhe te syni, kështu që është rrit edhe rreziku i madh, domethënë që virusi përmes syrit mund të transmetohet, domethënë të futet spari në organizëm, po dhe të transmetohet tek dikush tjetër. Këtu pastaj lunë edhe rol një studimet kur marrim kështu me përqindje, prapë janë përqindje e vogël. Kështu që prapë na ik për asaj se ta fusem në atë simptomin e përgjithshëm të COVID pozitiv. Mirë po, punime tjera, për shembull ka kështu, që përmes syrit, është shumë e rëndësishme këtë për përmendje larja e durve. Që na kanë përmend çdo kush ndoshta. Për arsye se domethënë është shprehi e përditshme kjo në fakt. Arsye se këtu na e dim që përmes spriklave domethënë e dim. Përmes spriklave të gojës ose hundës, të shitja, kollitje e bartë dhe në ambjente qese konjunktivale të syrit. Kështu që po e dim që përmes asaj enzimi po na futet në brendësi të syrit. Po studimet tjera tregojnë një çështje tjetër. Çfarë mund ndodh për shembull? Mund ndodh na e dim që loti prej syrit përmes kanalit lotit mbrin në hundë. Kështu që nëse po futet përmes syve, atë përmes hundës po shkon traktin respirator ku gjosat për mu fut brenda në qelizë është shumë e madhe. Kështu që edhe kjo e rrit atë mundësinë që domethënë syrit që ka një porthyrse domethënë në organizëm. Kështu që kjo është shumë e mundur. Do të folim tohet matutje. Këta me syze ma të mbrojtur. Gjithë se ta shpjegojnë është pak e më vonë, pastaj kjo pika tjetër, domethënë çka ndodh, domethënë a mundet përmes lotëve ose sekretit ta bartën te tjetri. Ju marr për shembull tash mostra të shumta domethënë të lotit sekretit syrit dhe është holumtuar domethënë apo gjendet virusi në këto mostra. Është po domethënë që vlerat janë të vogla të virusit domethënë në këtë që është një fat i mirë domethënë që virulenca të jetë më e vogël edhe të shkaktohet bartët të tjetrit. Po rreziku është mjaft i madh. Kjo ndodh zakonisht, po që na jemi në këtë rast na mjekët e syve këtu jemi shumë të rrezikuar. Për arsye se na për me ekzamenu një pacient realisht është ke pa edhe jo domethënë atë është na çum biomikroskop realisht dhe kontakti është shumë i afërt me pacientin. Puna e parë që ai mundet përmes sproklave që të qet, realisht ose na ndonjëherë na duhet ta mbajmë kapakun e syrit për me pa diçka, kështu që gabimi më i madh do të jetë i mundshëm domethënë që mjeku i syve ta prek synin, domethënë kur është syni i skuqur, ta prek pa dorsa. Kështu që për arsye se na po e prekëm, na kemi rënë kontakt me lotën ose me sekretin e saj. Po unë sipas trovadur domethënë pastaj rrezikoj vetëm, por rrezikoj edhe shumë tjerë që son preki dikun tjetër. Kjo është edhe ajo e keqja e virusit që na po e dim që po mbijeton nëpër gjysande objekte, po. Që unë shpesh them, ndoshta më e rrezikshme për hapjes është kontakti domethënë i objekteve domethënë, por arsye se ju keni pa dhe vetë përdorimi i dorzave të ne ndoshta po keq përdoret në një farë mënyre, për arsye se ti ke pa vetë po e fut në një shitor edhe ka ta kërkon realisht, për arsye se
po I vendosi dorzat mëngjes, atë dorzat se nuk I hek deri në mbrëmje. Atë s'ka bo kur që thonë është e kota e pse I ka në dorës. Që dorzat nëse duhet ashtu druhet shumë shpesh, ose të dezinfektohet duhet shumë shpesh. Për arsye se po e shohim që përmes syve domethënë po ekziston një po bota. E sidomos shprehja të prekurit syve të fytyrës është e madhe. Kjo që përmendë shprehjen e syve, ndoshta shumë njerëz që kum folën bisedu domethënë e kum pa edhe vetë, tash po e vrej, domethënë se sa shpesh po e prek fytyrën. Po, se tash sa për gjandore nalt po bjen mend që s'duhet. S'do të preki përpara është ta ke prek s'ka rënë mend hiç, domethënë, kështu që kjo ka pasur domethënë është fillohet kjo kulturë e jonë domethënë që sa më pak ti prekëm fytyrën e posaçërisht syt. Sidomos kur je duke punuar ose në market ose kudo qoftë. Te pjesa e personave që kanë lente ose syze. Po, shumë domethënë. Po edhe këtu, domethënë, në fillim keni një ashtu bana që do lajme që u lexojshin domethënë që ata persona që bajnë lente kontaktit gjithçysh të heket. Jo, të sy të hek. Të heken. Pse thuhet kjo realisht fillim të këtyre rusit për arsye se këtë është menduar në higjienën e personale. Sparit, von durve, pastaj lenteve. Për arsye se domethënë ata ka persona që bajnë lente nuk e kanë atë higjienën e duhshme që ne vin me infeksione të ndryshme. Kështu që është menduar që kontakti I shpesht, domethënë lenten e dim që duhet vendoset përmes durve, kështu që rreziku ka qenë shumë I madh, domethënë që një gabim I vogël realisht ta bart domethënë këtu. Edhe pse një shumicë e studiuesve thonë këtë rast se mjekëve syve e rekomandojnë në këtë kohë të pandemisë bëhet zavendësimi I lenteve me syza të përkohshme. Kështu që pse mendojnë këtë punë realisht tash, edhe ata persona që kanë lente vetë janë të prirur që ti prekin syt më shumë, se është trupi huaj, ngacmimi I rretimi është më I madh, kështu që gjithmonë e ka atë ndjenjen që ta prek syrin. Nëse vendosim syza, realisht syzat në këtë rast, domethënë është një punë se është themi një barrierë fizike, domethënë mbrojtëse për spreklat, sepse nuk mundem të thonë ashtu detyrimisht, këto syzat optike po flas. Po e dyta është që ti nëse të shkon dora e mësuar me prek syrin kur I ke syzat, domethënë nuk je bash ashtu që e fut dorën në syza me ashtu. Po gjithmonë ata persona që bojnë lente kontaktit, duhet ta kenë një parasysh, po patën skuqje të syrit. Mund të fillojnë me lot artificial. Është shumë e rëndësishme. Ta kështu përdorin lotin artificial. Mund ta marrin pa recetë në çdo laborator, në çdo farmaci, domethënë kështu që ta përdor lotin artificial. Po nëse skuqja nuk largohet gjithsesi të kontaktoj me mjekun e syve. Patjetër. Për personat që ende nuk I kanë larguar lentet edhe janë duke I përdorur, vetëm ta shpjegojmë një procedurë të ndrimit të tyre, përveç larjes së durve që e përmende, fillimisht, që t'i bëjmë dije që nëse asesi nuk po I largojnë, të paktën të jenë higjienë. Shumë të kujdesshëm përveç larjes durës kuptohet mbahet gjithmonë lentet në atë kutinë e vet, me atë llogun e vet që mbron lentën domosdoshmë se pastron, kështu që domosdoshmë këtu të jetë gjithmonë largimi ose vendosja e saj duhet me dur të pastërta domethënë, edhe mësisht ata që janë mbaj kohë gjatë ai mësuar shumë, po sa më pak të prekut syri. Tash jena në një sezon ku shumë persona, një ndër ta edhe vetë, kanë alergji në polen. Edhe skuqja syve është një ndër simptomat kryesore të kësaj alergjie. Tash, a me asocu, a dallon skuqja syve të polenit me skuqjen e syve të infeksioneve të azëm të Covid-it ose... Po, ajo puna alergjisë nuk është që dallon shumë ju që mund ta vreni, ajo që ka dallon për shembull një infeksionit qoftë viral ose bakterial është ajo me polen, me alergji, ato kanë çurje shumë më të shprehur se këta raste të tjera. Po ndoshta s'dihet se ka po pecek edhe një herë. Mos të miret, mos të keq kuptohet nga shikuesit se çdo skuqje e syrit duhet të jetë Covid pozitiv. Mos ngatrohet. Është një ndër simptomat e fundit ndoshta më thonë, domethënë për arsye se mos kam një skuqje të syrit, shkoj më një herë ta bëj testet ose të ngarkohet që mund të infektohet ku të shkoj dikon tjetër që ta, kështu që mos e merrni që skuqja e syve domethënë është në çdo instancë domethënë nuk është marrë ende që skuqja e syve. Për këtë përmenda edhe alergjinë se tash është sezona kur gjithsesi po, gjithmonë ata që kanë alergji që kanë sezona domethënë që kanë vite të shumta domethënë që dinë se si të fillojnë me lot artificial, janë banat antialergjike, pikat që na I përdorim që gjithsesi të fillojnë një herë me ato domethënë. Kështu që shumë rol është I vetëm konjektiviti të jetë edhe mos të ketë kurfar simptome të tjera që të jetë me Covid pozitiv. Këto raste, për shembull, pyetjet që I kam pasur shumë shpesh është aty shpëlojmë shumë shpesh syt me ujë. Ose atë marrim domethënë ka raste që thonë për shembull fusim ujin me grusht I fusim te syri. Realisht nuk preferohet.
bëhet një shpërndarje zakonshme e syve, domethënë kur ne e dimë që syri ka dhe mekanizmat e vet mbrojtës. Për shembull, domethënë ka lëngën lotin, ka lubrifikantët e vet, shesat e veta, domethënë ka ato substancat antimikrobiale që i ka në sy, kështu që ato ndihmojnë shumë në mbrojtje. Kështu që nëse ne realisht e bëjmë këtë, thjesht mund ta zvoglojmë këtë mekanizëm mbrojtës syrit, kështu që më shumë rrezikohemi se mund të mbrohemi. Po do më ndalë të pjesa e pacientëve dhe trajtimi kështu në përgjithësi. Për shembull, në këtë kohë të pandemisë, përveç panikës që është kriju edhe që po mbizotron ende kudo, jo vetëm në vendin tonë, njerëzit po menaxhohen edhe nga ndjenjat e tyre. Ta them, një skuqe vin tek oftalmologu. Po në këtë rast si veproni ju? E pyetni për simptoma të tjera të COVID apo vazhdoni trajtimin përditshëm të syve? Po shpjegoj një farë se si vjen ajo ecuria e pacientit, domethënë. Njëherë gjithsesi kisha preferuar nëse ai ka një kontakt me mjekun e vet syve, ta kontaktoj gjithçysh një herë paraprakisht përmes telefonit. Po. Është shumë e rëndësishme. Po nëse pacienti ka ardhur që tash ku vetëm për shumë që është rrit numri i të pacientëve që vinë me këtë problem. Po. Gjithsesi në spari para se të mendojmë për me ardhur te mjeku, realisht spari në recepcion mirë moto temperatura gjithçysh, po i kemi pyetje të zakonshme domethënë që i dimë për çdo gjithë domethënë që me mujt me mbrite te mjeku i syve. Po nëse mrin atë dhomën time domethënë të kontrollit, është puna e parë që nuk e ulim më njëherë në atë mikroskop. Ulim një herë spari në atë pjesën kemi një distancë pak më të lartë dhe mirët anamneza domethënë më në detaj. Posaçërisht e pyesim për punën e temperaturës lartë, kollitjes, etheve, po pyetet edhe ka pas ndonjë kontakt brenda 2 javë me ndonjë person që ka qenë i dyshuar në COVID. Ishte gjithmonë e bëjmë pyetje. Nëse jo, pastaj kalojmë te kjo pjesa tjetër. Këtë rast, thash edhe më herët, kur ulet në atë karikën me mikroskop, biomikroskop, që ne e kontrollojmë, këtu kemi atë, është ajo farë sfida më e madhe jonja, po veç e ka ndryshuar kjo sistemi tash, do të ndryshojë edhe në të ardhmen jetës sonë, domethënë, kështu që është bëu ajo puna që në mikroskopin tonë është vendosur një farë lloj mbrojtëse, domethënë ja që s'ka qenë përpara, domethënë. Kështu që edhe pacienti pa maskë dhe pa dorëza nuk kontrollohet, nuk lejohet. Kështu që kur vjen koha që unë ta shikoj në mikroskop për shkak të afërsisë se s'ke ndryshe, s'ke mundësi tjetër ta kontrollojsh, unë çdo pacient i them që gjatë asaj kohe nuk bën të flas. Po. Do të flasim atutje, mësanaj, po në asaj kohë kur unë kontrolloj. Edhe pse është maska prapse duhet gjithmonë të jemi të kujdesshëm në këtë aspekt. Edhe ju thash që gjithmonë nëse preket syni, duhet të preket me dorëzave. Këtu është ai momenti më rrezikshëm i jonit, domethënë. Kështu që pacientët që nuk kanë ndonjë simptom shumë të shprehur, domethënë, nëse mund zgjedhet përmes telefonit, domethënë, atëherë lirisht mos dinë se rrezikon veten, pastaj rrezikon edhe neve nëse rastësisht ai është COVID pozitiv. Mund të jetë COVID pozitiv. Tash është një përqindje e vogël, po që se nuk e përjashtojmë. Po nëse ka skuqje të syve, shoshrohet me simptoma tjetër patjetër që na do të diskutohet. Nuk e ka vendin aty, por dikun tjetër. Po du me ritheksu edhe një herë për krejt shikuesit që mos krijojmë kështu pak edhe më shumë një shtim të panikës, nuk është simptom kryesore COVID-19 skuqja e syve. Sigurisht që duhet mirret për bazë, një ndër simptomat e fundit në listën, pasi që kemi temperaturë, pasi që kemi koll, pasi që kemi ethe, pasi që kemi disa prej simptomave që janë përmendur në media. Domethënë mos të shqetësohen për shkak të ose të po një lajm që i për të kështu mund pastaj të mund të nënkuptohet ose mund të mirret si titull edhe mos të arrisim edhe më shumë këtë. Kemi vujt për këtyre lajmeve të rrajshme, domethënë, kështu që për të mirë përmend realisht që nuk duhet të stresohemi ose të shqetësohemi në këtë aspekt. Po. Unë po kthena prapë te pjesa në fillim kur nisëm tek infeksioni dhe bartja e virusit. E kemi kuptuar përmes informacioneve që kemi lexuar që në objekte të ndryshme në organizëm qëndron varësisht nga objekti. Për shembull në karton qëndron më gjatë se në plastik ose në objekte tjera. Sa mund të qëndroj prej lotit për shembull? Jo, nuk ka ndonjë studim që ka treguar ende që sa qëndron, domethënë, pra si sekret që është, si një lëng trupor, domethënë, në këtë aspekt është më i rrezikshëm, domethënë. Përndryshe, domethënë, qëndrimi nuk është që është studiu dikun se sa ka një afat qëndrimi në lët, po vetë mundësia e bartjes edhe depërtimit, domethënë, prekës shumë të shpejt, domethënë, se ti nëse ke prek lotin, edhe ke prek fytyrën, domethënë dikujt tjetër, atëherë ke bart te goja te hunda. Ose faculetën që ke diskutohet, facileta gjithmonë duhet hudhet me një. Kështu
nëse him në atë pjesën e përgjithshme, si edhe po shifet që po diskutohet shumë, domethënë po s'është nuk po flas te pjesa e lëmistime, pse kanë ndryshuar domethënë sistemi I jetës pas pandemisë, domethënë veç është po domethënë që kjo te mjekët e syve kanë ndiku shumë. Pse po them? Po them se na e marr për vetë, unë deri në qershor kam pas domethënë të marr pjesë në një kongres, dy kongrese realisht, kongresi botror ka qenë oftalmologëve, evropian, po trajnimet e shumta domethënë të gjitha janë online. Domethënë kështu që mundësia tash e avancimeve të reja apo mund t'i lexojmë me po nuk është as direkte. Nuk është e njëjtë sikur ajo. Po saqë është kur flasim për trajnimet ku na duhet trajnimet I kemi të prekët ose të bëhet diçka. Shumë klinika, shumë institucione tash veç e kanë zvogluar se e kanë ndërprer. Gjithsesi po do ta zvoglojnë numrin e mjekëve që do të marrin pastaj në për trajnimet e ndryshme. Kështu që po diskutohet shumë në për këto forumet si do të jetë puna e këtyre specialistëve të ri, domethënë si do të trajnohen, si do të, kështu që edhe kjo do të jetë një sfidë në të ardhmen, shpresojmë që nuk zgjat shumë edhe të mendohet që të zbulohet vakcina pastaj edhe se më duket ajo është vetëm shpëtimi vetëm në këtë rast. Sa duket është po ashtu, shpëtimi vetëm, domethënë s'ka zgjidhje tjetër, është vakcina, domethënë, shpresojmë që mos kemi mutacione të virusit, pastaj të kemi një problem tjetër, domethënë, kështu që ai është. Po, vetë edhe pak minuta kanë me deri në fund të emisionit, po du më ndalë edhe te kjo pjesa e pacientëve të cilët janë pacient të rregullt, për shembull, kanë probleme të herpashershme me skuqjet konjektivit ose infeksionet të shpeshta të syve. Këta persona mund t'i vazhdojnë terapi të rregullta si çdo herë, duhet patjetër të kontaktojnë se mos është simptome rreshme. Patjetër, jo gjithsesi thash, shumë mirë të kontaktohet me mjekun. Ata që janë kështu zakonisht kronik, ata kanë shumë lehtë se zakonisht kanë një kontakt me mjekun e tyre, domethënë, kështu që plus mjeku e din gjendjen e tij shumë më mirë se ato që ka për herë të parë dhe mund ta përcjell. Kontaktohet me mjekun, pastaj varësisht prej gjendjes, edhe mund të shkojë te mjeku. Mirë po, nëse lidhem jo të me smundjet e syve, na shpesh po diskutojmë punën, na pindalim kontrollat, po pacienti ka dhe smundje tjera. Po, pikërisht. Nuk është domethënë veç konjektiviti. Ose veç po. E marrim te syri, nuk është vetëm konjektiviti. Syri ka numër shumë të madh smundje, domethënë që ndonjëherë është një urgjencë të trajtohet. Për fat mirë është bëu ajo protokolli se cilat smundje I kemi pas që mund të trajtohen në urgjencë. Përndryshe domethënë janë disa smundje që kanë qenë diskutabile, a guxon të trajtohet gjatë kohës pandemisë apo jo, po pastaj është gjetë një kriter domethënë që të shifet se sa rrezikohet domethënë humbja e pamjet ose diçka tjetër. Po ashtu I kemi rastet, juve që keni shpjeguar me onkolog domethënë se na kemi edhe raste ku ka tumoret në sy. Ata ka pacient që domethënë fat mirë të na është numër shumë I vogël, po nëse marrim studimeve tjera domethënë ku ka numër shumë të madh tumore të syve, ata pacientë janë në terapi imunosupresive. Ata pastaj kanë rrezikun shumë të madh se kanë një rrëmje të imunitetit dhe mundësia për mu infektuar shumë më e madhe. Kështu që edhe këtu është një dilemë tash puna se nuk mundna me thonë as po shkojmë te mjeku I syve se nëse rastësisht na rrezikohet syri. Mos flasim për lëndimet, për domethënë që desh trajtohen gjithçysh, po I kemi disa smundje të syrit që pastaj domethënë ndonjëherë është për shembull vetë perdja e syrit ose katarakta. Nuk mundja që me thonë që është një rast urgjent, ose po ka raste të mund që kemi një katarakt, po njësa komplikimet kataraktës është rast që nuk pret. Që nështë dikujt është fëtirë mja spjegu se ke bo një operim të kataraktës, pse ke bo kur ka mund të prit, jo, kanë qenë komplikimet që shkakton katarakta dhe me thonë që u desh pa tjetër të futet. Që që edhe këtu kemi tash me fut në ato analizat e thella dhe këtu ka shumë që mund diskutohet. Po me gjithat idealja është kontakti me telefon dhe parja situatës, nëse aja situatë shumë serioze mund të vazhdohet trajtimi, nëse mund të pres, ata është po I dim ato masat mbrojtëse dhe nëse realisht, unë shpesh po tham kur diskutemi me kolegët realisht, nëse na po I përmbajmë me të vërtet masave mbrojtëse që duhet me përshtirë. Për nëse ka ndonjë rrugë tjetër, atë që nuk e dim është diçka tjetër, po çdo rrugë që po I dim, ose mund të jenë të vogla që ti jesh kontakt. Ne e dim që klinika infektive është çdo ditë kontakt me ta, domethënë, kështu që atëherë është desh domethënë që gjithë ata të smuhen, domethënë se të jenë pozitiv. Pikërisht, po unë prapë vazhdoj me menu që ata janë më të mbrojtur sekret në se ata I kanë masat, ruhen kështu non-stop, janë vigjilent, se na jemi kështu nganjëherë jemi lodh, I lëm pak masat le të pushojnë. Domethënë kjo është e keqja që po ndodh shoqërisë momentalisht. Personat që kanë bërë një intervenim
këto ditë në sy. Përmendë pjesën e imunitetit. Edhe zakonisht me COVID-19 çështja kryesore që ka qenë imuniteti. Rrëmja e imunitetit ka ndikuar që të ketë vështirësi në përballje me COVID, mandej predispozita me u prek më lehtë e të tjera, gjëra që imuniteti ka shkaktuar. Në këtë rast, intervenimet e syrit a mund të ndikojnë edhe në imunitetin ton, jo ato më të rënda, jo smundjeve të malinje. Këto më të qeshta. Mirësisht, domethënë tash operimet e syve me teknologjitë e reja, domethënë kanë zvogluar minimum probleme tjera ose komplikime tjera, kështu që ka qenë kjo është një mirë shumë e madhe e fuqis teknologjisë në posaçërisht në oftalmologji. Kështu që operimet që ne i bëjmë tash për momentin janë operime shumica laserike, domethënë me rrezeve të ultrazorit, kështu që domethënë janë operime që janë shkurtuar në kohë e operimit jashtëzakonisht shumë, edhe shkon më një herë në shpejt, se nuk qëndron në spital hiç. Kjo është e mira për të arsye edhe në këtë rast, këtë aspekt na jemi shumë më mirë se sa nëse marrim ndonjë smundje tjera ose operime tjera që imuniteti që mund të ndikojnë tek imuniteti. Po se këto vikendet pandemisë i kam trajtuar këtë smundjet e mundshme që mund të lidhen me COVID-19, prej smundjeve malinje, prej alergjisë, prej pneumonive e çdo gjë tjetër të cilat tërthorazi ose edhe direkt kanë të bëjnë me COVID-19. Arsyeja pse ishte që doja edhe për syt, sepse ka pas shumë lajme, disa të vërteta, disa edhe për tituj bombastik, por megjithatë shqetësimi ka qenë. Me mujtë aty që tu është pak shtesin. Me mujtë me nda. Shpresojmë që i kemi ndihmuar është po unë po besoj që po, një këshill për fund për krejt. Jo vetëm shikuesit e emisionit, po sidomos këta me problemet të tilla të cilat kanë sidomos skuqjet syve. Se realisht jeta mos i përsti prap ato kujdesin që dim krejt realisht të buna, po sa më pak të prekën syt, fytyras, sërish syt, kur po e dim që si mundësi po ekziston, mundësisht ata që mbajnë të kontaktit, nëse ka mundësi, përkohësisht marrin syzat të përkohshme, përdorimi i lotëve artificial. Nuk bën dëm kur gjë hiç, domethënë si me përdor, disa herë në ditë. Ka mundësi disa herë në ditë, 2 herë, 3 herë, nuk prish punë kur gjë hiç. Po është ata që kanë iritim syve, patjetër domethënë. Edhe sa më shumë të shmangën domethënë shkojë në klinik, mundësisht me fillimisht përmes telefonit nëse kanë probleme të vogla. Domethënë nuk kanë ndonjë problem shumë të madh. Pastaj konsiderohet nëse është i vogël apo i madh nga ana e mjekut tuaj personal që e keni. Edhe është ta kisha bënë si lutje realisht pacientët, po kemi problema i madh është me përcjellësit e pacientit. Ai kur vinte kam dëgjuar për kolegë të tjerë, domethënë familjarë, domethënë, ende s'po e kuptojnë që domethënë që nuk për një pacient vinë 3-4 të tjerë. Po. Kjo mund ndodh për një fëmijë se të na për fëmijë ose të një person që nuk shef e do të zësysh shoqërues, domethënë. Po të na ende kemi atë problemin më të madh që kur i thotë pse mos më mujt me hiun, pse mos më konte, është dëshysh shumë tjetër që ta kuptojnë që është për të mirën e tyre dhe tonën. Edhe jo vetëm këtë situatë pandemisë, por në përgjithësi është mirë që shoqërues të jenë sa më të ka disa që se kuptojnë as tash. Po unë shpresoj që nga ngjarjet e fundit do ta kuptojnë të paktën edhe kanë filluar secili të ketë një ftosësi kështu në raport me të gjithë, e të kujdesen për veten, po, më në fund si shoqëri kemi kuptuar që mund të përshëndetemi edhe me një kështu të tillë. Doktor, faleminderit shumë. Unë e di që ka shumë çka që mundna me diskutu bashkë. Një ndër temat që kisha pas shumë qejf me diskutu për shikuesit tanë, se e di që shumë njerëz na shkruajnë për smundjet syve. E kam edhe librin tënë në shtëpi, edhe unë patjetër pas pandemisë kisha pas qejf me diskutu për kështu në përgjithësi për smundjet e syve, për simptomat e çdo gjë tjetër rreth, jo vetëm librit, por ju dini që nuk pritoj këto raste, kështu që faleminderit shumë. Kështu publikisht kam bërë thirrje. Faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit. Edhe juve miq, faleminderit që jeni çdo herë me emisionin Familja Ime. Mos harroni, të gjitha emisionet e plota i gjeni në kanalin tonë zyrtar në YouTube KlanKosova Official, ndërsa mund të na shkruani në Facebook Familja Ime KlanKosova në faqen tonë zyrtare. Çdo të shtunë dhe diel në ora 10 takohemi, deri në takimin tonë të ardhshëm, ju mirëmbëjtje.